Partia Demokratike i kërkon kryeministrit të ngrejë shtabin qendror të emergjencës e të shumëfishoj praninë dhe punën e agjencive qeveritare në teren. Të mobilizoj të gjitha resurset për të ardhur në ndihmë qytetarëve dhe komuniteteve të përmbytura dhe të raportoj publikisht në mënyrë periodike për gjendjen. U bëjmë thirrje qytetarëve në zonat e përmbytura të përgjigjen thirrjeve të autoriteteve për evakuim apo për masat tjera sipas rastit. Degët lokale të Partisë Demokratike dhe deputetët dhe të zgjedhurit vendor janë në kontakt të përhershëm me banorët dhe do të bashkëpunojnë me autoritetet për të kontribuar në zgjidhjen e vështirësive. Jeta e qytetarëve dhe pronat e tyre janë përparësi absolute.